Duke folur në ceremoninë e përurimit të urës së re të Bunës, kryeministri Berisha tha se ndërsa vota vitit 92 ishte vot përmbysje, vota tanishme është vot e ndërtimit dhe zhvillimit. Kryeministri Berisha tha se Partia Demokratike i fitoi zgjedhjet dhe se qytetarët shqiptar votuan për Shqipërinë si vend i zhvilluar në vitin 2017, premtim ky që ishte në bazë të fushatës elektorale të demokratëve. Ne inauguroi muren pas përfundimit të fushatës elektorale dhe zgjedhjeve nga Vërmoshin Korispon, nga Gjoa Kastra në Kuks, nga Sanda në Tropoj. Qytetarë shqiptarë, votun, votun për endrën e bukur të fëmijëve të tyre, për endrën e bukur të tyre, Shqipëria, vend i zhvilluar në vitin 2017. Gjatë fjalës së tij, kryeministri Berisha nuk foli për rezultatin e zgjedhjeve në Tiranë dhe as për vendimin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Ndërkohë ai u shpreh për vazhdimin e projekteve në fushën e infrastrukturës, si dhe rëndësinë e zhvillimit të bashkëpunimit rajonal në mbështetje të turizmit. Është më të vërtet një urë që do të nxisë zhvillimin. Do të nxisë mirëkuptimin. Do të nxisë turizmin, do të nxisë bashkimin më të madh të njerëzve, veçanërisht do të jetë një kryeur e turizmit për Shkodrën, për Ulqinin, për Shqipërinë, për Malezinë. Përurimi i urës së re të Bunës u bën në praninë të autoriteteve vendore dhe të banorëve të Shkodrës dhe Ulqinit. Ura është e lëvizshme për të mundësuar lundrimin e anijeve përgjatë lumit Buna. Ajo është pjesë e rëndësishme e segmentit rrugor që lidh Shqipërinë me Malin e Zi. Për zërin e Amerikës nga Shkodra, Pullum Sulo.